Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Allahu azza wa jalla falendrojm salavatet dhe selamet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam i adurgojm. Të dashur vëllezër, para se t'ja filloj komentimin të ajetit numër 248, ju përkujtoj se ne dita e nesërme është dita e 9 e muajit Muharram, kurse e gjumoja është dita e 10, pra është Ashura. Dhe është sunet që një ditë para Ashurës ose një ditë mas Ashurës, që i bjet ditën e njëjtë dhe të gjumon, apo të gjumon dhe të shtunën, me agjeru. Se thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, agjerimi ditës së Ashurës kam bindje të thellë tek Allahu, që Allahu me agjerimin e kësaj dite i falë gjënat e vitit të kaluar. Shpërblimi madh, jashtëzakonisht i madh, me agjerimin e dy ditëve. Apo forma më e plotë që e përmendin disa dietarë, e që është agjerimi i ditës së 9, 10 dhe të 11. Pra ditën e njëjtë, ditën e gjumo dhe të shtunë. E njëjtë është nesër, pra, kush ka mundësi të agjeroje, kush është i shëndosh dhe mirë, me shëndet, letë mos e braktis pa e agjeru këtë ditë dhe mundoni që agjerimin e kësaj dite të agjeroni së bashku me familjarët tuaj, kështu që të ngjallët një ambient familjar dhe imanor në për shtëpitë tona që së bashku të e bëjmë iftarin e ditës së Ashurës. Ajeti numër 248 tregon për ndodhin e Talutit me Beni Israelet, ku thot Allahu subhanahu wa taala, wa qala lahum nabiyuhum in ayata mulkihi an yatiyakum at-tabutu fihi sakina. Dhe ju tha atyve pejgamberi i tyre, pra Shemueli alayhi salam, Beni Israelve ju tha, argument i mbretnis apo i mbretnillokut të Talutit është se Talutit do t'i vije tabuti, sanduku, në të cilin ka qetësi. Në të cilin sanduk do t'ketë qetësi për juve, Beni Israelve. Andaj dietartë, kur flasin për këtë qetësi, thonë qetësia e cila gjendet në këtë tabut, është për qëllim një qetësi shpirtërore, një rahati e cila do të dominojë tek Beni Israelët pas një vështirësie dhe pas një shqetësimi shumë vjeçar që ata e përjetuan si pasojë e mungesës së këtij tabutit në mesin e tyre. Na tregum se tek Beni Israelët ka qenë me vite të tëra tabuti prezent dhe kjo qetësi ka qenë prezente, por kur ata ja kthin shpinën udhëzimit, erdhi një ushtri u amore tabutin nga mesi i tyre dhe Beni Israelit mbetën të shqetësum e të devijum e të nënçmum me vitet tëra. Dhe ju tha pejgamberi i tyre Shemueli alayhis salam, duke dashur që me argumentu urdhën e Zotit që Talutit tjetë mbret në mesin e tyre. Tha Allahu këty i mbretit kamja dhon edhe një tabut, një sandëk, në të cilën sandëk në brendin e saj ka qetësi. Disa kanë thonë ka mëshirë. Dhe këtë tabut, thuhet që Allahu Azza wa Jalla i urdhënoi dy melaqe që ta zbresin prej qedit tek Taluti dhe gjithë këtë proces të e shofin dhe të e përcjellin Beni Israelët. Dhe kështu si që përmendim një këthir Rahimullah, kur Beni Israelit pan që u zbatu dhe u realizu premtimi i Shemuilit a.s. e që kita but zbriti dhe erdh në duart e Talutit, në duart e mbretit tëre, këta Beni Israelit pra i besuan për nga mbërdhukët sincerisht të Shemuilit a.s. dhe ju dorëzun mbretnisë Talutit, pra mbretit tyre të përzgjedhur nga ana e Allahut Azza wa Jalla.
mbreti tyre të përzjedhën nga unë Allahu të azogja. Do të hasti në shumë komentime të tregimi i tabutit. Allahu azogja, si pas asaj që shumica djetarve janë të mendimit, është se Allahu azogja urdhënoj dy melaqët që atë tabutin të e marin nga ai qyteti i zulumqarve, që i këshin uzurpu tabutin dhe i këshin marrë, i urdhënoj Allahu dy melaqët që atë tabut të e marin dhe të e sidhin tek Beni Israelet. Dhe ju erdhë prej qedit duke e bardh dy melaqët dhe gjithë këtë proces të zbritjes së tabutit nga qedit tek ata e vëzhgun dhe e përcjellën vetë Beni Israelet. Do të hasin në disa komentime tjera që thonë se tabuti ka qenë tek një popull dhe tek një qytet i caktuar që përmendën dy emra, dy qytete të ndryshme, që s'du mund dalë në emërtimin e atyre qyteteve, se fatkeqësisht shumë njerëz si pasojë e kësaj edhe nuk mundën mi has dhe mi gjet këto emërtime të vjetra nëpër harta apo nëpër literaturat e reja që sot janë prezente në mesin tonë, dhe mund të ndodhe edhe ndonjë keqkuptim. Thuhet që ai popull ka qenë që e pat uzurpu, e pat marë nga Beni Israelet tabutin, thuhet që kanë qenë politeist dhe i këshin vëndu tabutin nën kant e Zotit tyre, ati putit që ata e adhuronin. E gjithë një tabuti dilte mbi kokën e ati putit që ata e adhuronin. Deri sa ata e vëndun dhe dashtën me prangos tabutin, përsëria i tabut lëvizi dhe lëkundi Zotin e tyre dhe thua se u thien disa shtyllat e ati putit që ata adhuronin. E pastra i popull e mori atë tabutin e largoj nga mesi tyre, e kuptun se kjo ndodhi është diçka hynore, e largoj në një fshat periferik ku Allahu atë fshat e sprovoj me një smundje në gjitëse, vdekje prurse, kolerë që i kanë thonë në atë kohë, taun, erdhe aj taun, pasi që erdhe aj tabutin në advent, e kuptuan banorët e fshatit se kjo taun një erdhe si pasoj e ardhe se këti tabutin në mesin e tyre, e morën dhe nëzorën jashtë të fshatit dhe e landë dhe braktisën në një vend ku nuk qarkullonin njerëzit, deri sa e kuptuan se këtë mësë mirë është me shku dhe muakësi Beni Israelve. Ky verzion nënkupton që njerëzit e kanë kthy tabutin tek Beni Israelet, e që dolën Beni Israelet dhe e morën tabutin dhe rikthyen tek ata. Wallahu alem, por si pas disa komenteve që ma shumë më flenë zemra, se Allahu Azza wa Jalla urdhënoi dy melek, të cilët melek e morën tabutin dhe e kthyen tek Beni Israelet, dhe me ardhin e tabutit tek Beni Israelet në duart e Talutit, mbretit tyre, u rikthy edhe krenaria tek Beni Israelet. Taluti bëhet mbret i Beni Israelve, Shemueli alayhiselam ishte një pejgamber në mesin e tyre që gjykonte me të drejtë dhe i thirrte dhe i përkujtoi kënë në fenë Allahut Azza wa Jalla, pra u banën bashk udhëheci shpirtëror me liderin shtetëror. Udhëheci shpirtëror me liderin shtetëror. Shemueli alayhiselam me Talutin, pra mbretin e tyre. Allahu i dha mrekulli Talutit, ajo mrekulli ishte zbritja këtij tabutit apo sandukut mes duarve të tij, në të cilën sanduk kishte qetësi, rahmet, mëshirë, e cila do të sjell udhëheci dhe krenari tek Beni Israelet. Pastaj thot Allahu Azza wa Jalla: Fihi sakinatun min rabbikum, në te ka qetësi nga Zoti juaj, nga Allahu Azza wa Jalla, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-malaika. Thot dhe aty pat gjera që kanë mbet nga Haruni, nga Musa dhe Haruni.
Bekije, gjera që kanë bet Tesha, dhe gjera që kanë bet Gjesende, më mirë thonë, që kanë bet nga Musa dhe familia e ti, dhe Haruni dhe familia e ti. Tahmiluhul Melaike, dhe këtu vjen me shprehje dhe ajeti kuranor, i cili më e pret këtë dilemë, sa me laqëta njerëzit e solën tabutin, ku thot e bartën me laqët, këtë tabut e bartënin me laqët. Pra me laqët e solën këtë tabut, në të cilin tabut kishte qetësi, prea qetësi të Allahut Azhuxhel, që Allah e vendosi atë qetësi, dhe gjësende nga Musa a.s. dhe Haruni a.s. Thuhet që në këtë tabut në brendit saj ka pas dy pllaka nga Teurati. Thuhet që aty ka qenë shkopi i Musës a.s. dhe i Harunit a.s. Ka pas tesha caktume nga këto dy pejgamber, të cilët kanë qenë të vendume në këtë tabut. E dini teshat e pejgamberve dhe gjesendet e pejgamberve që ato i kanë vesh apo i kanë bart sikur shkopi dhe kështu me radh, kanë qenë të bereqetshme. Dhe një popull që i ka pas këto gjesende zakonisht ka qenë derisa kanë ekzistuar ato natyrisht, se më asë gjon nga këto teshat e pejgamberve nuk kanë mbet dhe nuk ekziston në ditën e sodit. Dhe çdo kush që pretendon se ka tesha të ndonjë pejgamberi apo ka diçka të ndonjë pejgamberi, nuk është e saktë. Nuk ka mbet as gjon nga pejgambert e Allahut që sot është në mesin e njerëzve. Sepse gjitha ato gjurmë janë zhduk. Me kalimin e kohës i ka zhbi pra koha. Dhe thotë Allahu Azhuxhel, në brendit e tabutit kishte qetësi prej Allahut Azhuxhel, që Allah e vendosja qetësi, dhe gjesende si kurse shkopi, plaka nga Teurati dhe tesha të Musës a.s. dhe të Harunit a.s. Inne fi dhalike la ajete lekum in kuntum mu'minin. Ju thashe Mujle a.s. që Allah Azhuxhel këtë na e përshkru në Kur'an, me të vërtet, ojo bene Israel, në këtë ndodhi që ju ndodhi në ardhin e tabutit, në sjedhin e tabutit nga ana e melaqeve, ka argument për juve, është mrekulli për juve, nëse ju me të vërtet jeni besimtar, in kuntum mu'minin, nëse ju jeni besimtar. Kjo ajet kuranor dhe kjo formë e Kur'anit, metodologji, nëse ju jeni besimtar, nuk kupton se ndonjëherë pa besimtarit edhe ardhja e një tabutit, një sandukut që a e she me sytë e veta, që e sjellin dy melaqe, e që e hap dhe ajo hapja ati sandukut nuk kupton dominimi një mëshires, qëtsies, mirësies, që a e shion dhe shef, i shef me sytë e veta shkopin e Musa a.s. dhe të plakat e Teuratit. Me gjithat, kjo nuk sjell të kaj bindje dhe besim. Shko ku si mungon imani. Andaj dhe kjo neve besimtarve në ditën e sodit, na jep një farë kurajo që me vazhdu thirrjen islame. Që mos mu zhgënjy nga mos besimi i pa besimtarve. Se gjitha këto argumentet, jo se janë argumente, po ati si bëjmë fajde, sa e nuk beson. Dhe kur mosu hament në fuqinë e argumentimit që ti e përdor kur reciton dhe përcjell dhe përkthen dhe komenton ajete kuranore. Por di e fort mirë se nuk është problemi te fuqia e argumentit tonë, problemi është se ai nuk ka besu. Dhe Shemuin a.s. Allah e përmend këtë ndodhi në Kur'an, ju thotë atinve, në ardhin e këtij tabutit që e pat me sytë, ju gjithë ju jeni dëshmitar, me sytë juaj e pat, se një sandëk, një tabut, po ju vjen prej qelit, po i sirin dy melaqe. Në gjithë këtë ndodhi, ka argumente për juve, nëse ju jeni besimtar. Kuptimi kundër çka është, nëse ju jeni pa besimtar,
Edhe dy me laqet që i shifni dhe ata duke bar tabutin dhe gjësendet që janë në tabut i shifni, nuk ju mjaftojnë juve për argument. Dhe nuk paraqesin për juve argument. Andaj njeriu kur ta humbe imanin, nuk i bën dobi argumente. Po është rregull. Dhe gabimi më i madh që e bëjnë muslimant është kur fillojnë me dyshu në argumentimin e tyre përballë këtij realiteti, kur përballë tyre ka një pabesimtar i cili nuk beson në këtë argument dhe fare si bën ndikim dhe dobi argumentimit. Dush me qenë gjithë një larg pamës dhe vigilant dhe me kuptu se defekti nuk është te argumenti që ti a paraqet ati, defekti është sa ai s'ka besu. Se ati me asil edhe sot, me asil edhe sot, një melaqe prej qelit me një sandëk e ati të shkruje, oha, o filan, beso se kjo letër, kjo mesaj erdi për ty që ti me besu, ai përsëri s'ka me besu. Se sot është mu'min. Andaj ju tha Shemuili a.s. in këntu mu'minin. Një gjithë këtë ndodhi, ka argument për juve nësi jeni mu'mina. Nëse si jeni mu'mina, së është argument për juve. Nuk i mjafton për sëri si argument për juve. Është duke ndodhë ditëve të fundit, një kampanje zejës në për Evropë, në për vendet që i ka njofë se janë vende ku pranojnë divergjencat dhe mundon ato mishit botës një demokraci ku pranojnë shprehen e lirë, pranojnë divergjencat, pranojnë gjitha besimet dhe gjitha ngjyrat dhe gjitha racat, pikërisht në ato vende, ndodhë ditëve të fundit një çmenduri dhe një gjest dhe një hap i pa kuptim dhe i pa logjikshëm, që pa kur një farë nevoje, e marrin dhe dhejzin Kur'anin. A ato nëse marrin dhe pak lexojnë dhe analizojnë, njerëzit që në historinë e njerëzimit kanë marrë guximin me dhejzë Kur'anin dhe me nënçmu shenjtërinë e Kur'anit, merrni dhe analizoni formën dhe mënyrën e vdekjes së tyre. Gjithë ata kanë vdekur një vdekje misterioze. Shifni maherët në Danimarkë, vetë Danimarka e ka tregua se njerëzit që vizatun karikaturën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që mundun me njollos personalitetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pikërisht ato njerëz gjithë kanë vdekur me një vdekje misterioze, me një vdekje shumë të keqe. Dhe ata e dinë. Dhe dinë dhe përsëri e bëjnë këtë gabim, prekin shenjtërit islame, që është Kur'ani, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, fjala e Allahut. Pse nuk janë mu'mina, s'ju bën dobi argument. Ato i din, i shofin, ato janë një pjesë dhe gazetar, se e din se ajo që ka ndodhë me ato njerës ka qenë lajmë publik. Ndoshta ato vete kanë shpërnda ato lajme, me gjithat e përsërisin gabimin. Tebbet jeda Ebi Lehebin vë tebë, në kështu themi. Ju thafshin duart, Ebu Lehebit ju thafshin. Ju thafshin duart, se cilët që merë guximin, me prejk, fjallën Allahot Azuzel, Kur'anin e shenjt, ju thafshin duart. Dhe Allahu ju dalë të hakësh, dhe lusim Allahun që Allahu mos t'u amerë shpirit në atyre njerëzve, pa i nënçmu prej kësaj dunjaje. Se pa kur një farë dobije, dhe pa kur një farë nevoje, marrin dhe, mundohen me nënçmu fjallën Allahot Azuzel, Kur'anin me në përkam. Se kjo nuk ka dobi as shkencore, as politike, nuk ka dobi as njerëzore, as ekonomike, dhe nuk ka dobi as fetare, mandje. Kjo është thjesht, vetëm e vetëm, një arogancë, një ignorancë, një urrejtje, një devijim, që të regon një popull dhe deregjet keqe që kam ri a i popull. Allah në ruajt, në falët, dhe atë popull e ullëzoft në rrugën e vërtetë.
Thot Allahu Azza wa Jalla ajeti numër 249. Falamma fasala Taluta bil junudi qala inna Allaha mubtalikum binahar faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan bi yadi. Thot Allahu Azza wa Jalla, kur Taluti u nis me ushtrinë e tij, kur ai renditi ushtrinë e tij dhe e përgatiti, u a dha atinve një mesazh, një porosi. Dhe i thot ushtrisë së vet, thu që ka qenë numri ushtarëve 80,000. 80,000 ushtarë nga Beni Israilet i bashkohen komandës së Talutit, mbretit të tyre, dhe nisën për me shku me shliru me Mesjidul Aqsa, me rikthy krenarinë e tyre. Aty i kishin të burgosër fëmijët e tyre, gratë e tyre, të robërum ishin. Dhe nisën me këtë ushtri me shku dhe me mposht ushtrinë e Xhalutit. E Taluti mbreti i tyre ju thot, o ushtria ime, Allahu juve ka me ju sprovu me një lumë. Para pra kishu të rega, si kur në shtash ka me ju thonë, o vlezër, shtash kina mu sprovu të dera kur kina me dalë. Ati ka me konën një lumë. Thot, Allahu ka me ju sprovu juve me një lumë. Thot që ki lumi është midis Jordanit dhe Palestinës, edhe sot e sot, është një lumë i njohur. E thot, Allahu te aj lumi neve, ka me nësë provu. Kush ka me pi uj nga ajë lumë, nuk ka drejt me qenë pjesë e ushtrisë time. Ajë që s'ka me pi uj nga ajë lumi, ka me pas drejt me qenë pjesë e ushtrisë time. Pra provimi është ti ushtarë, je duke u nisë mu balafaqu me ushtrinë matë madhe. Nëse s'ki përgaditje, mi rezistu, një gotës me uj që mos me pi në advent, ti se hiq hazër mu balafaqu me atë ushtri të madhe. Ti nëse dështon të uji me një gotë uji, se në gjendje me rezistu, tu pas nevoj, mos me pi, që të ka dhënë urdhën komandonti, si ki me rezistu urdhën e komandontit nëse të thot ty, që tu ki me nejt, e ki me u balafaqu edhe me vdekje nëse ka nevoja, mas ki me hik. Kanë me trastu, kur ta shofi vdekjen që është sprov maj madhe, këtë kanë me hik. E Allahu i sprovoj me këtë lom. Dhe para prakisht Taluti, mbrejti tyre, ju thot, shtash kina me kalu të një lom. Ate mos pi një uj. Kush ka me pi uj, diskualifikohet. A i du të më këthi prap, sosht, s'ka drejt me qenë pjesë u shtristime. Sa i demek nuk është i gatshë. E kush nuk pin uj, a i ka drejt me vazhdu me mu, me ardhen, me luftu. Illa me nëgë të rëfe gurfet e mbjedi, për pas se dikush që ka nevoj, shumë nevoj me pi uj, ka drejt me pi uj, ama që shtu të mare pak, bjedi, me dorin e ti, ta mare, si thënë një fit uj ta pije, veç. Jo mund gop, ka drejt me shti dorin, nëse dikush ka nevoj dhe zar, ka drejt me mar uj kaq, që sa është, bismillah. Kaq ka drejt. Kështu ju tha, Taluti, dhe këtë tregim Allahu e përshkru në Kur'an. Illa me një këtë rëfe gurfetën, bjedi që ka që. Për pose, kush ka marë një fit uj me dorën e ti, ki nuk diskualifikot, ki ka drejt me vazhdu me ardhë me mu. Thuët që prej 80,000 ushtarve, 76,000 ushtarë, kur mritën të lumi, unë ngopën me uj. Veç 4,000 ushtarë, vetëm 4,000 ushtarë shpëtuan në këtë provë, ose nuk e provuan hiç ujin, ose morën kështu ka një fit të vogël, sa me lak fytin dhe vazhdu. 76,000 ushtarë u dashë më këthi mbrapa. U dashë më këthi mbrapa. Në një transmitim që përmendet në Buhari, thuhet që sahabët e Bedrit, kur flitnim për numrin e mujahidave që morën pjesë në betejën e Bedrit, thonin
që numri jon është i barabart me numrin e ushtarëve talutit, si pas një rivajetit thu që kanë mbet 300 e diçka. Pi 80.000 300 e diçka ushtarë kanë shpëtu nga kjo sprovë dhe kanë vazhdu udhtimin zbashku me mbretin e tyre për me shku mu balafaqu me ushtrin më të madhe dhe me mbretin më të madh të asaj kohe, mbretin Xhalut. Mbretin Xhalut. Dhe shumica, sidoqoftë shumica e ushtrisë, ra në këtë provim dhe u dasht ata që të kthehen mbrapa, urdhën prej Zotit. Nëse keni pi ujë, e shef e pa ushtrinë e tij, kush ka pi ujë të kthehet prapë. E pranun njerëzit, u kthyen mbrapa. A me vite e lutnin Allahun që Allahu aty më i uçum mbret, i cili mbret do t'i udhëheqë për ta shliruar me Zelaksa. Për një gotë ujë shitën mbretninë e tyre. Kjo është njeriu. Dhe kështu është njeriu. Që për një gotë ujë e shet këtë mbretninë e tij. E shet ardhmërinë e tij. E shet krenarinë e tij. Edhe sot o vëllezër. Njerëzit për një gotë ujë vetëm ul me pi një gotë ujë me një X person të caktuar janë në gjendje me shi çdo send. Se betejat nuk janë gjithnjë me shpatë. Sot kemi betejë ideologjike. Sot njerëzit thjesht për një vend pune, për një pagë 100 euro më shumë, për një vend pune me ndryshim i marr 100 euro më tepër është në gjendje çdo send me bo. Me shit gjitha vlerat e ti, me shit edhe shpirtin e ti, edhe vllahën e ti, edhe shokun e ti, edhe fenë e ti, edhe Zotin e ti, edhe pejgamberin e ti, me shit edhe mendjen e ti, edhe me pi alkole, me u boe, me boe, çka mos, vetëm e vetëm, taj të qëllim të mrije. Dhe këto beteja, dhe këto sprova, këto lumej, janë të përdiqme në botën e sodit, dhe që, por që, na balafaqojme me lufta ideologjike, ma. Nuk kemi në lufta shqyqir me shpata edhe Allahu, kur mos të nasë provoft. Thotë Allahu Azogjel, fesheribu minhu illa kalilem minhum. Thotë Allahu Azogjel, dhe shumica e tyre, unë dalën dhe pin nga lumi që është mes Jordanit dhe Palestinës. Veç një pakicë. Për vetë se, një pakicë. Andaj, shifeni formën dhe metodën kuranore. Fesheribu minhu dhe pin nga lumi për vetë se një pakicë. Do thonë, shumica pin. E, pak, një grup shumë i vogël, mbeti papi prej ujtë dhe nuk kra në këtë sprovë. Felemma gjawezëhu, hua walledhina amenu ma'ahu kalu, la ta katele në ljome bi Xhalute vë gjunundihi. Thotë Allah Azogjel, dhe kur e te kalun lumin, Taluti së bashku me ushtrin e ti, këshirë një qërës provat të tërë, thamë bëni Israelet, la ta katele në ljome bi Xhalute vë gjunundihi. Thamë na, me këtë numër që jemi dhe që kemi mbetë, s'kina forcë dhe fuqim u balafaqu me Xhalutin dhe ushtrinë e tij. Përsëri një sprov. Edhe që ato pak që u tregun të fortë dhe nuk ranë në sprov, majsi i kalun lumin, kur e pas se kanë met shumë pak, shejtoni ju bën vezvese dhe ata thanë, na s'mujna më balafaqu me Xhalutin dhe ushtrinë e tij, shumë pak kina mbet. Si pas i transmitimit që thash, kina mbet vetëm 4.000. Si pas i transmitimit, 300 e diçka. 330, 320, parafërsisht aty dikon. Tha, nasë mujna mu balafaqu me Xhalut. Pak kina mbet. Gjithat rrugë e hecen, gjithat osprova i kalun, ju erdhë argumenti prej Zotit dhe thonë djetartë, vetë fakti që Allahu atynve ua zbriti tabutin prej qilit me shkopin e Musës a.s., kjo nën kuptoj ke fitore për ata, garantë prej Zotit se kini me fitu në këtë luft. Edhe një nëse shkojni prej juve, njëni do të afitoj këtë luftën, edhe ka me qëtiru me Xhalut al-Aqsa. Pse shkopi përmendet, se qaj shkop, është simboli fitore, se Allahu Azogjel, fe kul në dribbi asaken, haqer,
E para është, Allahu i tha, o Musa, ti me shkopin tonë pëshoj gurit, e ka me dalu i prej gurit. Me shkopin pëshoj detit, ka mu qat deti, ti ki me shpëtu, kjo ka me nënkuptu fundose për faraonin. Me shkopin t'i gjuje, kimi mund dhe kimi fitu, edhe se irbazët. Edhe se irbazët kimi fitu. Do dhe në shkopi o simboli fitores dhe Allahu aqoj, para syve e kishin shkopin, e shifnin. Dhe dinin se me këtë shkop, gjdo beti e ka fitu Musa Alejhiselam. Se Allahu ka dhonë urdhën ashtu. Dhe thonë djetartë, vetë fakti dhe shumë argumente, Allahu ju dha bejnë i Israelve se kini me fitu këtë luft. E ju vja është vetëm me shku. Dhe gjdo sen të është e kryme. Ku ka më ma letë se kjo? Ku ka më ma mirë se kjo për një ushtri? Me gjithat, edhe në stacionin e fundit, për sëri, ha mendët ushtria e bejnë i Israelve dhe thonë, nësë kina, po që i mu balafacu. Dhe këto aktivizon djetartë. Dhe këtu del në mejdan roli djetarve. Thotë Allahu Azogjel, kale alledhine e dhunnune ennehum mulakullah, kem min fietin kaliletin galebet fieten kethira, bidhnillah. Dhe u qunë kom dhe than, ata të cilët janë të bindur se kanë mu taku me Allahu Azogjel. Thanë, ojo njerës, a i dini more jo, sa her ka ndodh një histori që grupet e vogla mi fitu grupet e mdhaja. Andaj sahabët mujahidat e Bedrit e përmendin ndodhin e Talutit për ta inkuraju njëri tjetrin dhe për mi thonë njëri tjetrit, o vlezër, në sinat parit që luftojna 300 me 3000 e tepër. Edhe Talutit i ndodhi që ato pak me luftu me shumë dhe fitu. Se djetartë që ishin o gjallartë në mesin e Beni Israelve, bashku me Shemuilin Alejsena, ata u qunë kom dhe e këshilun ushtrin dhe ju than, a e dini jo, sa herë ka ndodhë në historinë e njerëzimit që një grup i vogël, ushtarësh, me fitu një ushtri të madhe, me lejnë Allahot Azogjel. Me lejnë Allahot Azogjel. Dhe këtu vjen në shpreje roli djetarve, që me qenë më të fuqishëm në momentet kër populli i tyre është më i pafuqishëm. Që me qenë më guximtar kër populli shëndrot në tutsan. Që me qenë më të zëshëm kër i humbë zëri popullit tyre. Dhe gjithë një, ligj i Zotin tokë është kër djetartë në kësin gushtica e kanë luajtur rolin e tyre dhe kanë marë guximin që të angrisin zërin lartë. Gjithë një, aj popull pakic në të drejt, në kryje me këto djetartë e ka fitu betejnë dhe çdo betej. Ma dje dhe sot që këto betejat ideologike, me lejnë Allahut fitohen edhe nga një pakic, kur djetartë e luajnë rolin e tyre. Dhe kur e stimulojnë popullin e tyre, kur ata moralisht janë, në nivelin më të ullë të mundshëm, si pasoj e rethonave dhe komploteve që ju bëhen atyre. Shifeni vëllazër, këto presione, gjithë një kanë qenë dhe janë. Po shifeni Allahu Azogjel, si e përmend fjalë të djetarve, tek në mesin e Beni Israelve, që këto fjalë ishin inkurajuese dhe bindese, që ajo ushtri të stimulohet qotë në kom, e qkoj edhe të luftoj dhe të balafaqohet me Xhalutin dhe ushtrinë e tij. Wallahu me as-sabirin, subhanallah. Allahu është me durimtarët. Allahu është në krah të durimtarëve, në ndihmën e durimtarëve. Allahu është në fitoren e durimtarëve. Allahu i ndihmon durimtarët. Çfarë është durimi? Durimi është edhe në sprova me bo. Me kuptu në njëre, se sprova është dështimi i dështakve, e ti mos mund dalë në rrugën e drejtë. Ta dini një gjë, si kurse ummeti, ti shtendalë në rrugën e drejtë, me ndaljen dhe dështimin e dështakve, na sot nuk do të kishmi pas këtu islam. Por gjithë një, që këto djetarë
Qëto veqilat të pengamberve, më këmbës dhe vendës të pengamberve, në qëto momente shumë tronda dhe të vështira, kur umeti ka qenë në skaj të dështimit, në prak të dështimit më mirë thonë, ato kur e kanë qu zorën e tyre, kur janë qu në komë dhe e kanë luajtur rolin e tyre, që t'i ka ardhë fitoria umetit dhe vazhdimësia e rrugës së hajrit dhe ajo dritë është përcjellë kështu në këtë formë dhe me këto ligje dhe me këto hapa edhe tek ne në ditën e sodit. Na për këtë javë do të mjaftojmë me kaq, duke lutur Allahun azhajal që Allahu të na bën krenar me dinin ton, të na e forcon komt, të na e forcon gjuhët tona, të na ruan nga fitnet dhe fesatet e ndryshme dhe të na e ruan dinin dhe imanin dhe krenarin deri në frymëmarrjen e fundit ton. Zoti ju shpëleft. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nëse keni ndonjë pyetje ose dhënë. E përmendin dietart. E përmendin dietart. Që në shekullin e 7 kanë thonë se asgjë s'ka mbetë nga gjurmët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e jo të pejgamberëve të tjerë. Thuaj që ka qenë një shkamp deri dikon ka shekulli i 6, ai shkambi që ka qajt për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Po. Po. Thuaj që ajo ka qenë dikon deri ka shekulli i 6, por me prekjen e njerëzve të atij shkombi, edhe ajo është argju, është duk, me orë me miliona me prek që ketë, shkon kja argjot. Dhe dhonën, edhe këte përmendit djetarë të shekullit të 7, 700 shekulli i 15 si pas i gjerejtit. Para fëzish para 8 shekullive, përmendit djetarë të skambit kërgjon nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po qka do të themi nga gjurmët e Isës alayhis salam, nga gjurmët e Musës alayhis salam, alo ma hiq. Andaj, tani e dini, këto janë muzeje, janë atrakcione, janë pjesërisht edhe kulturë, edhe një formë dhe një metodë e mënyre veshës të një kohë të caktume, por nuk është e saktë që janë të ndonjë pejgamberi, wallahu alam.